E qëra të përshëndes nga studio, nëse mund të më thuar shfillimisht sa i takon pjesës pjesëmarjes do doja unë, këtu jo vetëm pjesa e ministrave të kabineti që dihet, po ajo që bën përshtypje në gjithë histori, është edhe pjesëmarja e kryebashkiakëve që janë përzgjedhur nga opozita, për që në krye të qyteteve që ata janë zgjedhur. E para dhe e dyta për pjesën e prioriteteve të kësaj majorance dhe çfarë do diskutohet në vijim. Lajmi mirë se Shkodra ja del t'i bëj bashkë të gjithë të majtë dhe të djathtë dhe kjo është hera e parë që në një takim të thirrur nga kryeministri Rama me kryebashkiakët marrin pjesë edhe ata që janë zgjedhur nga opozita. Në zgjedhjet e fundit nga opozita mundën që të fitoheshin vetëm 7 bashki. Përfshi këtu dhe Fredi Belerin që është në Burg, por Beleri është i vetmi që mungon sot në Shkodër, pasi po marrin pjesë të 6 kryebashkiakë të tjerë të koalicionit Bashk Fitojmë, siç është kryebashkiaku i Kavajës, kryebashkiaku i Fusharzit, i Meditës, i Pukës, i Memalijajt dhe kryetari i bashkisë së Hasit. Të gjithë janë përgjigjës thirrjes së kryeministrit, i cili ka marrë vete të gjithë ministrat në fakt, por kjo tryez organizohet nga ministri i ri për çështjet vendore Arbi Mezdiku dhe ai është që e koordinon këtë tavolinë informale që mbahet sot. Dhe objektivat janë të qarta, të bëhet një analizë e gjendjes së bashkive, analizë e financave, analizë e burimeve njerëzore, analizë e kompetencave dhe mundësive për të punuar më shumë dhe mundësive për të prodhuar më shumë ekonomi nga aktiviteti lokal i këtyre bashkive. Duhet të qartësoj që pavarësisht se mund të krijuar një lloj perceptimi se qeveria ka ndërmend të bëjë një reformë territoriale për shkak se krijoi një ministri të posaçëm për çështjet vendore, kjo nuk është e vërtetë, të paktën për momentin. Partia Socialiste nuk ka asnjë plan konkret për të bërë një reformë territoriale, pra për ndryshuar hartat e bashkive të vendit. As tani, as për më tutje. Për momentin, Partia Socialiste, qeveria e saj dhe ministri për çështjet vendore janë duke punuar për një analizë kompetencash dhe për të bërë një reformë për kompetencat. Fjela vjen, një prej ideve është që disa bashki të kenë disa kompetenca për shëndetësinë parësore, pra për atë mjekun dhe infermierin e fshatit apo të lagjes që nuk shkon ndoshta asnjëherë dhe që Ministria e Shëndetësisë këtu nga Tirana nuk mund të kontrollojë nëse mjeku i familjes shkon në fshatin përkatës apo në njësi administrative në një datë caktuar, që është problem kryesor për banorët, ndërkohë që nëse kjo kompetencë ju shkon bashkive, mendohet që mund të jetë më e kontrollueshme dhe në mënyrë që shërbimi mjekësor bazik, infermierët dhe mjekët e familjes të jenë në komunitet, edhe në zonat e thella kur ata kanë nevojë si qytetar. Po ashtu mendohet që në fushën e mjedisit, të bujqësisë apo në sferat të tjera të menaxhimit pyjeve, mund punohet më shumë që disa kompetenca që sot i ka bashkia ti kalojnë qeverisë se bashkitë vetë nuk i menaxhojnë dot, dhe anasjellta disa gjëra që qeveria sot i menaxhon ti kalojnë bashkive për më shumë eficiencë. Lajmi i mirë është se për shumicën e punonjësve të bashkive të vendit që duhet theksuar nuk janë prekur drejtëri nga reforma e pagave, pra reforma e pagave që qeveria ka ndërmarrë vitin e shkuar nuk ka sjell rritje pagash për punonjësit e bashkive. Parashikohet që deri në fund të qershorit përmes një akti normativ të kemi një ndryshim buxhetor dhe të ndryshohen pagat e administratës lokale, pra punonjësit e bashkive. Gjithsesi bëhet fjalë për aparatin e bashkive, jo për të gjithë ata që punojnë për bashkinë. E kam fjalën këtu për pozicione specifike si inxhinier, arkitekt e tjerë që bashkitë kanë zor të përthithjen sot. Ju duhen, por për shkak të tregut dhe nivelet të ulët pagave që ofron shteti për të profesione, po krahasimisht me një shifra shumë joshse që për një arkitekt, për një inxhinier ofron tregu i lirë dhe biznesi privat, bashkia do të ketë mundësi të paguajë më mirë me idenë ose me ambicie që të thithë më shumë burime njerëzore në këtë drejtim. Kështu që për këtë kategori profesionistësh, aparati qendror i bashkive në muajin qershor është parashikimi të ketë një rritje pakësh. Do të shohim edhe burimet financiare, ka vështirësi disa bashki, bashkia e Kavajës dhe e Vorës sipas informacioneve deri tanishme janë bashkitë me vështirësi më të madhe financiare, kanë gati një buxhet, ose më shumë se një buxhet vjetor borxh, një borxh që nuk është akumuluar ose nuk është vendosur nga ta kryebashkiak që janë tani, është një borxh që është nisur nga dy apo tre kryebashkiakët e fundit, të cilët kanë thelluar njëri pas tjetrit borxhet duke thënë që unë nuk po shlyej borxhet aty që ka qenë më përpara, unë do marr borxh më shumë të bëj investime se ka bërë pretendime elektorale. Kjo ka shkaktuar kolaps financiar, qeveria po mendon të ndihmoj me subvencione, por po ashtu edhe me politikat të tjera kredimarje apo mënyra të tjera për të nxitur bashkitë të prodhojnë më shumë para.
Kështu që në këtë aspekt, kjo tërëz e sotme e qeverisë dhe e kryebashkiakëve është një pasqyrë me vetvete një komunikim drejt për problemet që kanë, si mund zgjidhen ato, si mund ndihmojnë bashkitë, pasi qëllimi i gjithëve nuk është që bashkitë falimentojnë, por bashkitë prodhojnë më shumë para dhe rrjedhimisht më shumë shërbime. Është lajmi mirë që vjen nga opozita në mënyrë që edhe zëri i tyre, atyre që përfaqësojnë opozita, po në fakt qeverisë çdo qytetar të bashkive përkatëse, të mund të ndihmohen pas një diskriminim nëse ka komunikim me qeverinë. Ktu e mbyll kryeminist Rama sot të takim, e mbyll rreth pasdites së vonë për të vazhduar nëse një agjent që është partijake, por me kryetarët e bashkive, ata largohen sot nga Shkodra. Për të ndalur pak më tepër te kjo pjesa e të zgjedhurve lokal, besoj bjem dakord bashkë në pjesën që nuk ka pasur shumë kulturë të paktën politike për kryetarët e zgjedhur që i përkasin opozitës për të bashkuar në tryeza që thirren nga kreu i qeverisë e të tjerë. Dhe ky është rasti që bëhen të gjithë bashkë për të ulur për të diskutuar në të mirën funditës të gjithë qytetarëve. Tani më thoj pak, kryetarët, kryebashkiakët e opozitës kanë ardhur të përgatitur në sensin për të bërë propozime, për të shtrirë dorën, për të kërkuar diçka, pavarësisht se janë të zgjedhur aty nga opozita, por pa pasur lidhje me qendrorin, nuk mund të jenë shumë efikas për zgjidhjen e problemeve apo për dhënien e shërbimeve për qytetarët e tyre. Kështu që kanë ardhur me propozime të qarta dhe konkrete se çfarë kërkojnë, se çfarë munden të bëjnë dhe çfarë jo. Është një akt i mençur nga ana e tyre për të vendosur ura komunikimi zyrtare me qeverinë. Më kujtohet kur Voltana Ademi, sekretare bashkisë Shkodrës e vetmja opozitës vitin 2019, braktiste disa tryeza të rëndësishme të Edi Ramës, edhe kur ai bënte kryeministri, këto jo një takim si ky i sotmi që është gati gjysmë informal, pra nuk është aq sa ishin takimet që Ademi bojkotonte në kryeministri më përpara kur flisën për reformën e ujësjellsave apo gjëra të ngjashme me këto. Në këtë aspekt është një kthesë e rëndësishme e opozitarëve që qeverisin bashkitë, po siç e thash, nëse ata duan të rizgjidhen, do duhet qeverisin mirë. Nëse duhet qeverisin mirë, do duhet të kenë fonde. Dhe fondet nuk i prodhon vetëm bashkia atyre me taksa, po fonde i jep qeveria, fonde koordinon qeveria duke i sjellë nga investitorët të huaj. Kështu që është një akt i mençur prej tyre, po me sa kemi mësuar nga mbledhja që ka rreth një ore pak që ka nisur, janë një lloj si çdo socialist tjetër që është kryebashkiak i zgjedhur, të gjithë kanë ardhur me raporte duke treguar nevojat, duke treguar gjendjen që bashkitë kanë dhe duke shpalosur edhe ide se si mund të ndihmohen për projekte që ata e shohin nga afër që kanë nevojë të financohen me financim të mbrojtshëm apo me financim të jashtëm, ku qeveria mund të jetë koordinatore. Theksojmë që në mënyrë të vazhdueshme, ndoshta jo kaq të dukshme sa sot që janë të gjashtë bashkë këtu, kryebashkiakët kanë pritur për shembull edhe Elisa Spiropalin, ministren për marrëdhënien e parlamentit, kur u ka shkuar. Kanë pritur Arben Maznikun, kur ka bërë një tur takimesh me bashkitë në gjithë vendin para se të bënte të takimin e sotëm. Kështu që ligjet e komunikimit janë vendosur më përpara, është në interesin më së pari të tyre të jenë këtu dhe të kenë një komunikim normal me qeverinë në mënyrë që të mund të financohen. Edhe më përpara kryeminist Rama ka përgëzuar kryebashkiak të djath, hiq këtu Voltana Ademi, nuk ka qenë ky rasti, kryebashkiak të djath që kanë shkuar te kryeministri me propozime, me ide dhe që kryeministri krenarisht ka thënë se nuk i ka diskriminuar, por i ka mbështetur, duke veçuar sidomos kryebashkiak nga qarku i Kuksit, të cilët kishin lënë më njanë mërit e partive për kasi që respektonin, por kishin ardhur për të kërkuar në qeveria të që qeveria do të bëjë për çdo kryebashkiak dhe për çdo bashki, në fakt, që t'i financojë kur ka projekte bindëse dhe të nevojshme. E shëra, faleminderit për gjithë raportimin dhe sigurisht do t'i ndjekim në vim si këto takime dhe se çfarë ato do të prodhojnë.